Mirë se ardhët shok, unë më graniti, ësë të dina këthy me video në rodhës, po në shëni që në veshë si polet, po s'kina me lufë për shëtë, dhe më thonë atë serin me polet, po kina me bo, sot kina me vlej zyret e reja që i kanë qitë, dhe më thonë kina me bo një farë bozë dhe shumë interesant, kina me jau kazu 2-3 zyre, 2-3 loje, unë kom jau kazu një atë lirë, gjenët jau kazu një matë shtrajtë, bladi, dhe më thonë soli jau kazu një matë shtrajtë, në qysh për shëni kina bo 3 kjerë atorit, që të përpara se mja kazu këto të përshëndet Genti e lëtaj soli. Përshëndet që shok, unë jëmë Genti, një në bo po ju kazu e që milionera me kjerët orit. Kina bo shok si kur polec në Dubai, që qëfar kjerë kina bo. Është edhe soli që mërë të përshëndet, a ju shku me morë një shak tri që kina gjithë kënë gëto, a ju po emë një zemër në dëgët, i ma që dëni së laj. Soli, a e more? Po e mora, përshëndetje. E që, soli është ajme helikopter, ta është unë përhin telefon, Genti e ke ble ato, a? Unë e kom ble, gote... Ina të shkja shok, enter site, edhe qëto janë 4 ndërtej, sa, si që shme dhonë, 4 boza që më në me i ble, 4 zyre, që kja është 1 milan ma e lira që unë kom me ble, se s'kom shumë pore, keni po që ku marrë gju, kur i kom ble kjerët e kamionët e senet, që kja 3 milan, që kja është 2.5, që shme thonë, 2.25 milan, që kjo këshu me mirë, po do këtë kisha po spore kisha blej, po i blejna ma vënë edhe të shtrajt ato një blej, edhe që kjo është me shtrajt a 4 milion që e ko soli, ko me në kazu ma vënë. Unë përshkaj me 7 lirën, i raport që pe blej, vish pak se frika ka përmisht. Ta shok mëj me zgjell plët sene, mëj me zgjell qysh më do mrena, qëfar në gjyre, mëj me zgjell personel. Pa tjetër mere qatë urmoni per orm, se shumë mi mirosh. Po a, okej, okay, të mëj me zgjell shok këto sekretarishën ose sekretor me morë. Unë shantësa s'ko me morë sekretor. Pse mës me morë që që farqike e mirë, këka e morëm këto. Organization name, po dhe emrin organizatës. Shkojna me Ship Gaming. Ship Gaming. Mës harë një show, Ship, G me të modhe, Aming me të vogël. O, R, G, veç pak. O, R, G, për bëj. A pëthu me bo R, G, as pëthu. Piko rëgë ka me bo. Në është e qelë, në i kush në i po që gjithë të Ship Gaming piko rëgë. E, heke thiken shoki. Nuk përdo ka të fërt mirë, tash më në mi zhjellë shok edhe në gjyrat. Vëtë zdi pëse Zdi që ako, okej, okay, ujdes. Në gjyrat, për më nej, shkronjat që kjo interesant. As një ofërë synës po ma mush. Uku, kjo përdo ka të sikur me kongë se edhe në këto mahalat në Amerikë që i shkrujnë që ishte emrën e tyve. Që i kja e mirë, që ishte pelas i halësi. Në gjyren e kuqe, pas pas ka kësët kuqet mirë, shkojnë a me të zezë. Edhe Gun Locker, a me për mërë të stasë apo kushtaj ke këndë? Kuk, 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 gjithë milioni këka, milion të orëm. E ko vlerën për të thomë, se mund ishë mirë këtë... Po shkam porë këndë, në që është porë me bu mjep, asë këtos më e blej për e co kushtan, asë këtos më, i blej ma vënë shok. Po së e kita njësë përmënish me asë me blej e këse... Për kërë gjithë kam pore, heq. Ko bre... I blej ma vonë që sa të dakoj në i aran. Shë allë më shë... Më të i ratë ka lushën këtë e fundit. Ma vonë me... Me qitë se... Okay, mobilet më nëshme i ndru ma vonë, veç dhja më nëshme qitat... E blej mërë tre, e blej ato të shtrajten. Bojna pore, veç sa që të popritaj më merë. Hajde t'ja me kjerë po shkojmë. Që asistent ja kam thirë. Opa, më pas ka jap numë një shok me jerë. Kina me folë të notën shok. Kina me që kjo Zemiri nuk pipa mikrofoni, po t'u në një krejt. Shtu që që tham në isen cash për to, me i herë ma meri notit. Që ta s'po foli cash për to. Se në një ndë me thonë. Hajde shkojnë atë jam 1 km largë e pas, na pjo kazojnë atë temë në porën. Ta jo ka zonë atë gjentit të solit. Ti gënë cëllën e ke bli, so mi lëve. Unë e ku bli Maze Bank ma të shtrejten. Edhe ti ja, një vish njënën për juve dhe jo ka zonë atë. Soli e ko komplet, shtë më dëgët, ma të shtrejten. Edhe unë krejt ma të shtrejten t'i ku mjep, unë e halo 2 milion i kom. Me bli një lager fort. Po, lager e ko fjollin për si depo. Depo, depo. Gjermënisht, i thojnë lager. E që dhe ishtë me fond, ma soj edhe ndëna me bli një depo. Ku kina milon senet qa i vjedhëm, me misionet e reja që halo se o kina pru, po vinë shumë shpejt. Ue, që të shumë me për like it video dhe vinë edhe ato. Që shok që kjo objekti ku kina me hi. Që shmi është ti tash juve më po me mu? Që i tash njerë dush me në farë cutscene, për të akë. Okej, okay, enter with nearby friends, në kru. Apo të një me hi? Po. Hajde që tonë për marrë me veti, shok. Ma e mirë këka që kjo e lira.
Mirë dita për thëtë. Mirë se e rëdhani, nej. Kupëve mirë të ka sekretari shumë. Jo t'ja ma bukër se jam, ja. Qa kujtove, din për ta në orë t'ja. Ajde. Ko gja zyra super të kaps, ja vlej ka me blej ma shtrejt. Që hard ta asho ku kina mi kry misionet. Laptop, nej se kompjuter e koka. Mac koka. Mhm. It's possible to knock through here and add some personal cords. Me banjo, me flejt, me krejt. A di që këshim bo, po me ishe me flejt, dy vet ani kreve. Dy mesh ku i kishe me flejt një vend, boj. A, që shtu ki që? Skena së pi, jo më flej me sekretarishën, dja. Nuk flej me juve. Qish, bre? Qish? Ja, s'ko me flejt me juve. Qëto shkroni as dija, boj, me andryshu edhe ma mirja, boj. Qatë u arge, s'kishe pos nevoj me qit, adhen sekret një. Që pëllet? O të të hinë më pëllet na. Qure kë? Kësi të më dvjeshe ordu, hi na këtë pëllet. Prejt jam. Djam, hajtë se i kam nja dy lofe me këto. Qa pëkshirë të? A, që ka i ka shkru në gjenë. Bukëroshre, bukëroshre që pëbën. Bukëroshre, me kam përshru në të. Qure shok që amë në me bom me to, ta shte këshirë. Pëbëj ka me full me to. Jo, jo, veç pak. Jek në në... Edhe në fjolla për qipsa, se në tja papore kjo qipsa. Qipsa smuka, si kratjeri që e ma e furt. Helikopterin, kjerën personal, edhe Pegasus që është kjo, koncierej, koncierej, s'u dija s'me ledzu anglisht. Nej, se, hi që sojnë a shukë se me ton notën ko ma abet. E, hajtë jam gazojnë a lojat e reja në televizor. Unë edhe dhe televizore. Po, a hajtë shukë, qëre lojat, më në me këshyrë së baseball. Na shi torë që jena fort me baseball. Hajde, to play, që pjanisë me lusho. Që shfar loje kanë shti? Mos kujtani që ndrova lojnë, ngëto o kjo. Shfar qikja. Hajde dhe dy veta po në vykan. Gjenti si e hi, alë shumë vëqën e kjo. Që shfar loje a shok? Qish bre? Lese si e hi të shkem. Si sletër e jo. Si sletër ajo një me. Që shok, unë jam qkuj kaltër te. Qa qëllimi këto, a me të zonë ty a qysh? Ta mon si sletër ajo a qysh? Pret gen, pret. U knashëm të luj shok. Loj në loj. Ku tjetër vesh në gëtoa. Fëndë do në ku me i. Ej, të shoki, unë dhe te. Te qaj ka uqë që dje. E, hangër! Pse më së ngule? Yes, fitova, ngule, ola. Që e shok, fitova, është hina në hongë. Se, edhe unë hina tash. Hajde dhe një loj. A bëhen? Po. Aj, zem a bëhen, që që po atemë një arroba. Zemir, po. Zemir, hen. Ullë që atën ka rikë. Me e ullë është mdogët. Hajtë se pëlluj me dhe një lëj, prek në e këtë jam. Hajtë e gëndë, që ta shqip ka dhe slidhera jo. Shkoj na, unë apet i kaltër të shukë, shkuj që po vjen për janë në smajtë. Për pak e rruka. U gëndë ku përshka në nëjë, ti vetin e ka blokon në gëndë. Ja. Jo po. E hangër bladi, ja i ka pet. Qore shok, qaj na tuk shtje lo. O gënd, i vetën e të bloku, që zdele dhe qëtash e hangër. Jo, profi jam, profi. Unë e kom bloku vetën qëtash. Ska më ku i ko, veç të dëna më silë. Sa e furt më lu, ja me e mirë se s'tje dhe rajo këka. Këtë, po më ishe me ndonë këtë mopin. A, ku, tash e kom zonë vetën, ku ko? Gënd, ngullu, ngullu. Aaaa, ungulla vet. Njën me dvesh ta dë. Që ungull. Ski ku i hogen. Fitoj, bloody. Got game a winner. Shome furt të ga. Winner for the chicken dinner. Dilni, dilni, dilni se tjera e rhina për qefi. Dilni me rumullak, nej se jo keni ndryshme. Rumullak. Qu raj ka na këshyra të. Qu ka thot vet me veti, po let s'te sotit. Ku ku i shuva loj me ta qabona. Pse më mqiti jasht? Fizzle news. A, e kum shukit kamerën e jashtit. Qysh? Gjdi e prej ka diqka. Ajde, kësire, bas, ullë qëto, kësire. Ja, kësë lunë, sa kësë i pëllet. Granit, ti gëndë, kalzomat, tarmë... Qëto sho ko me pi najsen, qëpina... Qëta se kalzomat, hajde burëm qëtë në tavlinë. Nej, se sa... Masi... Kështë pekthen buken. Le, harraj e buken, se gjinja janë gjinu shumë, mëse përmenë, dhe vetë. Kësire Los Santosi. Los Santos, le, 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 hajde... O bas, hajde krejt një jam ledhë, që jam e bu tash. Hajde një djam tash.
Që të shok të qaj laptop i shaj misiona, që kini me po pej video stash me më mërmenja, që të ullna, edhe pja ka dhe i qysh ashtë. Ullë mo, shkojna. Që të normal e ki atë... Pësa në s'po bëj ka gënë, qysh me hinë kompjuterë, po. A, jo, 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 nuk jam në public session, jina me shnashtë. E që të e ki atë... Porë të ki. Qaj të full bregant, leja të punë. A jo rëmoni mërë. Pa si ku leja së njëndën, se s'kum pas porë, ajde. Hajde, të shpëdojnë i kalzoj krejt. Nej, hajde shkojnë atë e gendi, shok që ke jamja, ta shpëdojnëm nalëta, mënëm? Hajde të jamja. Mujnë e s'kina helikoptera, kje helikopter? Po, vish pak, mo, më së gëtë. E sekretaresha, të sekretaresha. Jo, edhe këtë të tira. Po, sekretaresha në e pëni helikopter. Helikopter. Pret, hajde, mirë dita. Pegasus. Qish pjabojmë përsat bëzëra. Exit, po, rrufe, po për rrufe qita, ajde tomë, ajde një edhe jo. Të shkon në Maze Bank, në ashtë një në qëtë uno, zitash. Që erdhen edhe këta shok, kini me po është një farë skene interesant. Që është shok, sot pja vazhdoj nga vitë zvyrët, pe vitë stash me shkojnë nga me misiona. E jo, sot kënë kom e vli edhe depo në kësë me. Pse më sëmë qiti në helikopter? O ti e ke po buzër, unë e të thash, mama, o ti e po po. E pse? Po buzër nuk është helikopter. E qa është? Nuk e di qka është, Pegasus, ka desht Pegasus Vehicle, ti e ke ba Personal Vehicle. Jo, atë, zdi, ne, hajde shkojnë a me parashut, ku është aje tjetra? Po, prit, hajde shkojnë i poshtë në veç për mani parashut, se s'pu du me bu vetërosje. Unë e pijepi me gjyks, apo ka zëm ka është, cilën drejtim, të di që... Maze Bank, shpia me nolët. Ku është me nolët, a veç të këqyri, shok, a pesheni, që që atje ka ka, qëra ja? Unë përshkaj me parashut, dhe i kutë mëj, ta e këqyrëm. Hajde mërë. E këshyrën taj qa pëndodhë. Po jo me s'paska, këtë përpak me këtyga për meshtë. Hajde për vetë vrosje. Pse më vetë vrosje? I believe I can fly. Hajde Gent, hajde me shpejt shumim. Vëpa, që polici, pejori, ha? Me përre ty pëngar? Oh, myti krejt! Ku bre? Edhe zemiri dish. Ku jeni pra... Ku mejt, hajde meru ma pet. Rruje për më shkel. Si njeri, hajde, opis. Ko zemiri ta mar? Mere që atje për mas, është me ty dikon. Shkojnë agen, shkojnë zyre. Më sara një shok me volaj se pej vitjes tash me këtheju me misionat fort. Kina me vjell sene, kina me mush depon. O gen po ki shumë lak. Po lu i ka me ty bëbër. Se unë shumë mirë. Po të ti jam mirë se ty s'ci atë lagë, mund që. Hajtë se ujeku, ujek mirë. Mërritëm, mërritëm shok, pedi që pak lakë po mërritëm. Kjo është shpiju shumë e furtë se në qendër, është këqërë e farë hymje ko këtu. Po, prit dalë se ma prisha për kompjuterin. Qëfar lagu për botë bëjti. Nalë, hajde hem bashkë me neve. Ose këty me jo që më ftejse në këta hin direktaj. Ku hi në agend? Që të të dira, që... Prit të prejko, ha, hina. Që shok të ashkini me po një zyre pak ma ndryshe, pak ma e mirë. Jo pak, po shumë ma e mirë, ka të herë ma e mirë dhëtë me hona. Bona i invite. Që ja u invite, ash? Që rea këtina sekretarishën, kjo ka e trend të burë. Kjo s'po vi ka sen. Që me dhe me thonë. Un po rri edhe me to gant, hajt ti. Ej, heq mu, heq mu, kjo është fërme... Oj, lë, dik mu, dik mu. Ej, që shok sa e kohë interesant kjo, kjo e kohë ma ndryshe. E kohë dhe me laptopa. A laptopa si kia? Gole është di, si po. Ajde këtu. Na është e në kohë. Të... Mula, ap nga për drejken, dorken, këtu me thonë. Që e sa interesant më nëshë musilë, kur ulesh. Musë pa mullet ishka. Që e prit, i vine. Ha, ule. Qërë për bojnë aplonin, kam ju i sur me në vetjë në arsh me shkini me po. Për letë të korruptuar... Qire, me A dhe me D më nëshë me si kërkryt. Ue, sa fort mëre. Qa më ka tonë shpinën. Sa fort e kam po shok që ka rikën me kontrolu, a. Hajde më qu. Qa për nga ka zënë shef kur që, a. Që ta shpjo ka dzoj juve. Qo dhe me dorë po bëjka. Që ish më qu bre dorë. Me... Mira, mirë, mirë, shte me gjithë teku në luj që ata ti s'ki nevoj më mkazu, mkazan këtë vetë. Qysh o që të mon cilioti, që të veni që më pon mini shimë njerë.
Që në shok, sen e maj mirë që maj fort të sen është që kë. Kësh. Që shok që alan zirë që tash pe i muri, qëre. Uhuuu. Që tu i korë në të mshet, wow. A bë me morë në njonë? Ja, o, veç unë mëjmë i hek krejt. Ka zhe ja porët tash? Ka zhe ja porët? Që porët? Zhe ma dul krejt. Qa tu qele për porë? Qëre shok kërë në zirë porë? Sa porë i kom kanë metë? Po s'monish me blej, s'monish, s'monish, dush më kanë të ofisi jatë. Aha, e tani? Do t'me hitë e qki kompjuter. Po së mbajke, pa po, okej, okay. Një proshuk për dollum në avisti serveri, këthejo ma petë kur hinë atë një server tjetër, ku ko plet njerës, edhe ta i mënë me blej atë warehouse-in. Depën, dhe më thonë. Shkojna me, kur te blejmë, dhe më thonë që atë server tjetër po hinë. Që e shok, hinëm një server tjetër, një vend ku a full, këtu praf, o të mprit sekretaresha, Qysh përshin e Europë pak në halë, si kom pru fliqes disa dit. Edhe s'kem që a i vojmë. Ta është përshkojna, pëvojmë që atë cenin, për i blejna depon, genti, që ta është në shtavjan, se s'di që a dullu e që pak. Edhe pja fazoj depon, mësara një pej mas këti misionit, kini mi po misionat. Për mëne pej mas që soj video, kini mi po misionat. Qërë një sa interesant, ja japëm kodin, passwordin, login, edhe që ku janë. I ki tri loje, dvogla, mesme, mloja. Unë i kam 1 milion e diçka, muna me blej në 70 mollë, të këqyrë mësa qmimi. 2 milion, 3 milion, krejt shtrajt a gënë. Ska më porre për këtu, bje keq. Shkojna me medium dhe më thonë të mesme. Cëlla ta me shtrajt a pishtime ka me blej. Deri qëtash, një oke 1 milion e 17 mi. Dhe më thonë qëta e blejna veç pak. Qëta shok për blejna. 42, kësa pinzaj ka, 42 rofta qysh me thonë. Edhe, are you sure? Po mërë qysh jo. I sigur t'ja. Ha, mi mërë porë. E bleva. Po më isha me blej plat, s'ko ka problem t'ja punë. Qysh për shenë një shok për t'ka zaj ka përsoj ke mush e sene. Ka ka interesant. You just buy whatever's on the market. Apo shkojna, soli mja kazu tash? Qka? Me shku mja kazu që është do këtë mrena. Po, hajt. Me di që a kina blejt se nështë të se kam po. Edhe e shini shok, taj kina me mush për emisionat tash, shumë kina me mush plec ato. Vesh pak, tash, mësë të gëtë, mësë të gëtë. Thire sekretarishën, me... Sekretarishën, që ishme thirë sekretarishën. Edhe, shko aty... Pegasus, që ato, porën? Buzzard, thyrë një helikopter. Buzzard dë. Buzzard është, jo tjeder. Buzzard, Snacks, Personal Village, o një Pegasus Concierge. Pegasus Concierge, hin? A, po, që është të përbëjka. Buzzard atak, që kësherë në shok sa interesant për me konë. Shofer për bëna vetë, edhe për dollu me iherë. Qërë në shok për një skin interesant. Që ta qëtë kështë drejt në helikopter, vish mund nisë edhe me shku të depo. Të di as ku ke? A ta qëtë në hort? Qysh ta qëtë në hort? Kanë. Qa to që e bleva? Po ta qëtë. Si shpi. Si shpi. Office po warehouse qëtë mali. Si shpi. Nale radin se sëm. Radin. Që sëm se nije që edhe kur e lëshu. Po shkojna shok mja u ka zlu, shkojna me herë. Qëtu nesëm. I kini posët të zyre. Më zhjuni, a këtë ju të gjuhë që se raketa? Jo. Më zhjuni mo që se veqimi konë. Zemi. Sa di ju kina ka zlu, të zyre, edhe depën. Tash që në ka meta, me i mush bepët plet dhe me i shqit. Deri 1 milion në dëgët po më ishe me bopore të i shqita, a ma shëm. 1 milion e... Jo, ti e ki medium. Dull zema, e qiti apet. E ka qit. Pare që ka ka nga i shush. Serverat që në bërqyshok. Nga to, ju ka zlumë dhe... Zdi e ju ka zlumë qit video, jam video në kalume.
Që është të e pas nga blejt Apple. Kështu e value great. Qëtu ja është shumë të forte paske. Veni super këka. Qërë në shok. Dhe CEO, CEO wants you to become... O kanë thirë një animi u bo punëtur. A s'pëti që nëshe vetën, që abone. Ta i ku kryt helikopterja? Po. Dita. Qërë në shok, depo. A pisha nuk është shumë e modhe. A mos oli e ko një dy era trimat modhe së në goti. Lord. Kena me i mush qdo plët sene që ku ka ka një laptop. A laptop normala, ekstra di qka ka zën? Ekstra. Ekstra që ad hoc. Kjo kur t'i blejsh, ato do, më në shmishit. Me t'i ka dhu informatat e sene, soj ka mush. Uj, dvogle paske. Krasin me tem. Se ma pe, a? Krasin me tem. Aji, aji. Qërë në shok, që kja depo, kina me mush për e blej edhe treje për në të modhe, ka me blej edhe zyren e re, që i ka që po pësaj për qitë video si javlen me zdojtë ma shumë, kjo ka e vesh mjë ka zdu që ka orë, prej mis, pej video stash me prit një misionat, prit një sene treja, fpsh-ja, gjitha sten kina me bo treja, me kjerë treja, me gjithë shka, që të pëmbyu dhe më starën me bo like, mirë i shkon me kalua 5-400, edhe që shto, fëmderit edhe njëherë, po që geni kaleni mirë, shim video nashme. Tëng, tëng. Yeah.